para një Aldo Midisnesh. Kush është kjo bank një që ta din? Është në ëndra mi zemra, është në ëndra tona. Është në ëndra. Ok, dakor. Pra e përjashtuam mundësinë që kjo mund të ndodh. Tani mund të flasim. Nëse. Tani të bësh një pyetje në këto kokrizat. Po pikërisht pra. Është një provokim shumë i ndyrë. Provokacia. Aldo Lipen. Kështu që ti do të mbash përgjegjësinë e kësaj gjëje. Pastaj një që pun blasfemi në këtë kohë. E dyta, ti thej që Sonila si ekonomiste si do na fliste. Fisje, tani njeriu do zgjedhë si do ta japi këtë përgjigje. Do ta japi në cilësinë e pragmatistit, në cilësinë e ekonomistit, në cilësinë e idiotit të dobishëm, në cilësinë e moralistit, këtu varet se cili vektor predominon tek secili njeri. Unë do flas si Sonila. Banka me normat e interesit që vë dhe me mënyrën si na trajton një herë, meriton ju t'ja marrësh, po ka rrepësh.